Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit, si rezultati kontrolleve të shtuara në bashkëpunim me specialistët e hetimeve kundër trafiqeve, goditën një rast të tentativës për trafikim të veprave të artit. Shërbimet e policisë kanë kaluar për kontroll të detajuar në vijën e dytë një automjet që drejtohej nga shtetasi VB. Gjatë kontrollit u shtruar në bagazhin e automjetit që drejtonte ky shtetas, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 7 vepra arti, skulptura, për të cilat 32 vjeçari nuk dispononte asnjë dokument që vërtetonte origjinën e tyre apo pronësinë mbi to. Në vijim të hetimeve procedurale, specialistët hetimeve bën dalimin e 32 vjeçarit banues në Kosovë për veprat penale, trafikimi veprave të artit dhe kulturës dhe kontraband me mallra të tjerë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë rrethi qyqësor Durrës për veprime të mëtejshme.